Zobirića, kad smo se skupili, svi napali su nam ovi da napuste kuću, sve do jedan, da ne sme niko da bude naređenja od ne znam od koga. Dhe në njërë specifike kastriotin, në Viliqin, ku kryesisht u përqëndrum përveshin në kovendin komunal në kampin e Plemetimin, për të cilin mendoj se është një lezes për Kosovën që 5 vjetë pas luftës. Zora osim serva, rehim sa orijane.